Ja ku erdhëm me videon tjetër, Të radhës, pak me vonesë, po mjafton që erdhëm, ashtu kishin falle. Se dalin dhe ato, valla. Anyways, bro. Qa ndodhi? Mozik, Diss, sa ka 2 ditë që ka dalë. Ka 2-3 ditë, po pam që ka hedhur shumë këngë, të gjitha me video, ndoshta është një album, po zakonisht hedhin këngët, pastaj avash avash bën videot, i ka hedhur të gjitha all in. Edhe nga titulli besoj mund të jetë në diss. Në qoftë se e dini për 6 minuta, bro. 6 minuta. Është 6 minuta, në qoftë se e dini 6 minuta dhe me sekonda. Crazy. Në qoftë se e dini për ke ka, komente. Let's go. Business. Ty të moj men si kur fmi, kur u sheqen ma hold gji. Ta shisha nonën market tu të morë veresi. Ke dosh me kon gjimnazist, po përfundove në bujtësi. Nuk të pranu as teknik, ik mër droga gji. Ti e bo dealer, se ke pos fukara lak. Me dy e Jo diss, po Nuk po e fillon as nga tani, do me thënë, Po, po ja ka fillon që nga shkolla, shpejt, po e flet që Tregon historinë e jetës. Po kush e di kush? Bu, Se di. Në gjep, shit që mangu plak. Në vend kokainës në kese e shtishe na i hap. Të vishe njerës të shpia hun të ju vrrjet gjak. Ej, Feri Zejli, e shëjën e kin gjak. Ty që kënë edhe sëja këtyne. Në që kuptimin që kishte? Di njerëz të shtëpia, më thënë që na shtëpia koko, por unë do të rishin gjak. Ah, thashë ti për që të bëhet shisje atë, po kush e di se çfarë shisje, do të thënë, po bënajnë fitim edhe ishte cop cop kualiteti që Kam bë. Në vend kokainës në kese e shtishe na i hap. Të vishe njerës të shpia hun të ju vrrjet gjak. Ej, Feri Zejli, e shëjën e kin gjak. Ty që kënë Ah, vini njerëz të shtëpia, hundu tu ju rrjet gjak. Po, do të thënë, kush e di çfarë shisje. Ja ta gjejmë Apo? një herë. Plak. Me dy euro në gjep, shit që mangu plak. Në vend kokainës në kese e shtishe na i hap. Të vishe njerës të shpia hun të ju vrrjet gjak. Po. Ej, Feri Zejli, e shëjën e kin gjak. Ty që kënë edhe sëja këtyne her je kon se lak. Bone pare pak, mo nuk pishe hiq kësa naks. Ti s'ke dit me hong as fesh, ti shumë vonë ke hongër laks. Hecen Prishtinë, ja nise komercial. Së ndgoj shumë na për shpia, knojshe shumë banal. Ti vija më shkoj ke nerva se më ndishte çdo kanal. E fli që ti e strodhen veç për me mush gjepin tan. E ke pas një menaxher, s'pja di jamin diçka Elshan. Ti marrë ke 70% në ty, të do ke tamam për me Që ka Hajde menaxheri, hajde, ja. lloj fike karriere këtu. Po, e po ja thot me specifika, Merrte menaxheri 70% thonë me edhe detaje. ty të dukeshin tamam. Come on, bro. kanal. Se i tha, deshe si komercial në për, jo nise si komercial në për shtëpi, çfarë po Bëshe komerc bë Po se di për këshillavin për muzikën, se i tha, po këndoje shumë banal, nuk Ka e di. mundësi për këngë thotë që u bre komercial. Ah, thash se u bëre komercial në kuptimin e pastaj 70 me 30. Në kush e di? Fli që ti e strodhen veç për me mush gjepin tan. E ke pas një menaxher, s'pja di jamin diçka Elshan. Ti marrë ke 70% në ty, të do ke tamam për me nxjerr bujën e bukës, i prit që paret YouTube-ës. Hitet shit që po haloti shit që rrugës. S'po ma roke, këgja mu nxeda mari. Po qysh po mon koncerte, edhe po shet bari. Ti po shfonca të keri, kur jau qele gjamin. Bënën foto edhe në fund jau shite malin. Bone emën e lushe me në malin. Që foto në gjami e lushe më imanin. What the fuck? Me kurva harrëshe me fol sa bojin. Nështë ti ke bo Come on, bro. Gjuna mas gjynahi. Njes ma tofër që ki pos Ta ngullën What the fuck is that? Se di, ikën bro. A është e vërtet, a këto lafe veç po silën. Nuk ti ke bo hojna, jau ke thirë policien. Qysh mujte me dy shunta Për Kur ta insan ta thirën kem bas. Hm? Kush e di na error e telefonit? Gjuna mas Me vej Mateo, Njes valla. ma tofër që ki pos Ta ngullën thikën. A është e vërtet, a këto lafe veç po silën. Shok ti ke bo hojna, jau ke thirë policien. Qysh Të ngullën thikën i tha. Gjyna mas gjynahi. Njes ma t'afër e lushe me në mallin që fotën xhami e lushe muslimanin. Natën me kurva harrëshe me fol sabahin. Nështë ti ke ba gjyna mas gjynahi. Njes ma t'afër që Crazy. Po. Shit. Për ata që Gjyna thonë, mbas gjynahi, ha? për ata që thonë që ju thjesht përsërisni ato që thot dhe nuk e zmontoni tekstin, vlla. Ai tani tha që ti e shisje muslimanin, pastaj veje e bje punë të tuaja natën, edhe ke bërë gjyna mbas gjynaj, vlla. Qa do? Qa ka për të zbërthyer kjo bish? Ajo është thjesht ta dëgjosh edhe thuash "Fucking hell, bro." Edhe Se t'ja s'ka bësh- na gjë për të zbërthyer. Edhe kupton? t'japësh vlerësim. Edhe t'japësh vlerësim. Po, kështu që come on, bro. Pas. Po me sa po thotë ky tani, thjesht i është futur në spet, do të thënë i është futur që kur ka qenë E po qenë në tregon shkollë robi hap domethënë. mbas hapi, o vlla. Hap mbas hap, je, nuk e se di se i Po se di për kë e ka. Po, Ta ngullën thikën, a është e vërtet, a këto lafe veç po sillen? Shok ti ke bohojna, ja u ke thirr policien. Qysh mujte me dyshunta, kur ta thënën shpien? Ato pare që i ke bo, ata shërojnë pa besien. Ata shërojnë paranojën, fiksimet e trathien. I vet mi shok me përqaft ka me talltien. As me shef vetën je bo me rujt edhe hien. Yeah, I shoot, I don't miss. Masi, s'po keni koqe që vetës si bëj desë. No, vetës, no. Ja, What the fuck? No, bro, Ha? no, se s'po ja bën vetës. A, dale edhe një. Që vetës No, po i no. bëj diss, tha. No, po prit se si ishte Edhe konteksti fryta ato. me 2 euro në xhep. A, është crazy, bro. Jo, se tha gjëra crazy, bro. S'besoj se po i thot për veten se. Mirë ose edhe Eminemi. Nëse, ha, po jo, Ha? jo, s'ma merr do mendja. Plus Eminemi Që vetës është po i amerikan, di valla, ne shqiptarët nuk i bim. Kuba. S'ka Da, shans. da gjejmë ndonjëherë. Po që? I vet mi shok me përqaft ka me talltien. As me shef vetën je bo me rujt edhe hien. Yeah, I shoot, I don't miss. Masi, s'po keni koqe që vetës si bëj des. Është një muzik, veç një muzik. As një reper tjetër se marrë seriozisht. Vetës gisht, ja bëj me gisht. Shkoj një dekad, halo me tanisht, sinqerisht. Keni lo pak psiqikisht. I bëj vetit diss, bile bile e bëj hit. Yeah, I shoot. O, bro, po i bën diss vetës, o vlla. Po më duket se e ka llafin që ju s'keni kohë që as që të më bëni diss mua, kështu që po ja më mirë ja bëj vetës. Po, pra, po kjo këngë. Po jo, se kjo, se po ai po thot tradhove shokët, fliqe atë thot ai për të bërë blek. Edhe leku i shëron të gjitha këto, tha, leku që ke bërë i shëron të gjitha. Pa no, bro, se a 69 nuk do të bënte një ditë kështu në gjë të tillë. Tani, vlla, nuk e di, po që Për mendimin tim e tha si me, në qoftë se ju e dini nëpër komente, thoni vlla. Po për mendimin tim e ka thënë për dikë, e ka për dikë fix. Po pse thot pastaj edhe vetes i Po më duket se ka në atë që vetes i bëj diss se tjera si marr seriozisht, a në diçka e tillë, se po ndryshe nuk ka kuptim. Shumë e çuditshme si gjë. Se se tha ndonjë gjë kështu ai, tha gjëra crazy bro. I thot ato për veten është, Nuk e di. po ndoshta prit se mos e thot për kë ka. I don't miss. Masi, s'po keni koqe që vetës si bëj des. Është një muzik, veç një muzik. As një reper tjetër se marrë seriozisht. Vetës gisht, ja bëj me gisht. Shkoj Po një bitjo, bro. dekad, halo me tanisht, sinqerisht. Keni lo pak psiqikisht. I bëj vetit diss, bile bile e bëj hit. Ej Ziki, bën në real apo që Po është crazy pak, i bëj vetë, i bëj Është të fut vetes në diss kështu, tha biles biles e bëj hit. E, No bro, come on. Po no, po s'nese. Por se na Ore, bërët na bërët jo, nuk kuptohet, ajo është e bukur. Se ka 99% se ka për veten. Po, ai po thot Se ka lënë se ka begetinjo, i thot, i thot re vlla. Chill man. Ja bëj me gisht. Shkoj një dekad, halo me tanisht, sinqerisht. Keni lo pak psiqikisht. I bëj vetit diss, bile bile e bëj hit. Ej Ziki, bën në real apo çuditi. Që bëj vetes Ziki. nuk e prite hiç ti disin. Bën unë gati tash janë si jetë njerësiti. Ballesh tyve ape shet që der dakiki. Ti si burr, muzik ke i pilli. S'po t'vjen marre qikën, po t'arrit Karimi. Mund me kon reper, po si e kur far prindi. Ti as për dit linje kur si ke fry qiri. Ti ja ke bo vetës, dy muj nuk e dol pi derës. Kur ishi jot këngëtar. As për dilindje nuk i fryte qiriri, thot. Po. Ziki, kush fucking është Ziki bro? Muzika, valla. E i Ziki, se ja thot me kështu, me përdeli vetes, se kupton? E shkoj që është janë dy muzikë. Po. Na Nuk e bëri di, valla, confuse, është valla. Crazy. Na bëri shumë kështu. Ndoshta ka bërë pjesën e parë disa njerit edhe pjesën e dytë e filloi po i bën disë vetës. I don't know, bro. I pilli. S'po t'jen mare qikën, po t'arrit Karimi. Mund me kon reper, po si kur far prindi. Ti as për dit lindje që tër da kiki. Ti si burr, muzik ke i pilli. S'po t'jen mare qikën, po t'arrit Karimi. Mund me kon reper. Po të vjen marre që Çikën, vajzën po t'arrit Karimi, Karimi ishte këngëtari tjetër. Nuk e di. Ai që ka bërë atë Kanun, ç'është ajo kënga? Ndoshta ka ndonjë vajzë që është ndarë tash, se di. Po bo, ka, se mos filloni me këto jo. Ka shumë informacione që na mungojnë. Shumë pjesë të puzzle-it, bo. Do na i shpjegojnë për komente, shpresojmë. Do na shpjegojnë do se do na duke na thënë që ju se kuptoni, jo pa ndej po këtej. Kështu që, ja bo. Na shpjegoni ta kuptojmë. Po si kur far prindi. Ti as për dit linje kur si ke fry qiri. Ti ja ke bo vetës, 2 muj nuk ke dol pi derës. Kur ishi jot këngëtare i pa zjell pare Petrës. Dashe intervista e mbrojshe faleminerës. U vreshe jetu rejt kur t'bike i kushti qerës. Mozik ish gruja, po qijet me zëzak. Do me thonë fmija jot nesër përzihet në gjak. Oh, bro. Ta thash apo s'të thash? Me kërrinte ky? Me Loredana. A nuk është me atë futbollistin? Me këri Loredana? Është me atë futbollistin më duket valla. Është një Është ai Çaj Borussias. Adeyemi. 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 E ndoshta për atë e ka. I bardh fare dhe nuk është, ë. Se po përzihet gjaku, po bëhet ujë. ose- Pra i ka bërë disë vetë valla, imagjino. Mos ta them, jo, se si dihet. Si Eminem, Ndoshta e ka me nënkuptime vlla, ndoshta e ka po Eminem bie. u bë i pari në botë valla që. Po mish, po ndoshta po jo, po shumë egër, bro. Shumë edhe tjetrit ja bësh të disë shumë preket. Imagjino t'ja bësh vetës. Qofsh ti që je. Crazy, ha? Ish gruja, po sillet me repera, po kallzon për ty gjithçka. E po qet dela, muzik i burgjën Zvicër. I këte betra i zvungi, s'ke pagu ta tim kur e po t'vje manungi. Ta kanë mora zvojzën e t'kanë kthy te katuni. Getin ta po shen kazino qysh po t'merr natën gjumi. Ti rën me komand, ke pagu ta tim kur e po t'vje manungi. Ta kanë mora zvojzën e t'kanë kthy te katuni. Getin ta po shen kazino qysh po t'merr natën gjumi. Ti rën Getin po ta shonë për kazino dhe që të merr natën gjumi. Po të vllajnë. Se do kthehet ndaj vllaj tani. Kthe e mori fisin para. No way, bro. Po, po, po. Shpresoj 100% vlla që Me kaj vlla se. me kaq se po e merr, e bëri pus atë muhabet. Crazy. Jepi, jepi. Jepi të shkoj sa. Jepi, jepi, jepi se. Me komandanta, kriminelat luftës. E tash mu ke pagu ta tim kur e po t'vje manungi. Ta kanë mora zvojzën e t'kanë kthy te katuni. Getin ta po shen kazino qysh po t'merr natën gjumi. Ti rën me komandanta, kriminelat luftës. E tash mu pastru pak ju gjujt e qikës t'lutës. Dejt ja rrit zhborkin lëtinën me lon shtatë zon. E ki zanot milion fmit, mu rrit me non, he. Shkurt e shqip, ti je një cop muti. O ty ta qift nonën kryeministri Albin Kurti. Im Se na edhe ngjeti mirë. Ne do ta lëmë me kaq. Do fillojmë të bëjmë yoga. Yoga bonito, ë? Fillojmë të porosim të ilaçe antidepresion. T'ja dërgoj muzikut. Antipim për vete ore. Po bro, Nuk e di se ça nuk di qa, se doja të thosha po s'tem një është është prekur shumë, ndoshta ka ndodhur ndonjë gjë, nuk e di se. Kjo është fiks kur thonë e ke problemin me vetë veten. Po, mirë, mirë, po. Nga Ja çfarë? rrit zhborkin lëtinën me lon shtatë zon. E ki zanot milion fmit, mu rrit me non, he. Shkurt e shqip, ti je një cop muti. O ty ta qift nonën kryeministri Albin Kurti. I mësu me shpër lopare për qato i u tuti. Ku t'met Kadri Veseli, ja thini flukt burgi. Deri frik, ty t'kan rujt edhe policët. Njësia speciale, njësia ose fit. Kur thirke i PK-ja i reshe që i ki miq. Mas mi qit pi pune i jepshe dikujt bakshish. Yeah, I shoot, I don't miss. Masi, s'po keni koqe që vetës si bëj dis. Është një muzik, veç një muzik. As një reper tjetër se marrë seriozisht vetës gisht. No, vërtet ndoshta vlla po. Po thot me gjithë, s'po e bëni ju të gjithë, po. Po e bëj vetë, e? No, fucking crazy. Po pse ju fut aq thellë, o vlla? Në? No comment, though. Ja se gjyna, se nuk e. Me gjitha këto e po dha, po me Getin ç'pati. Crazy. Ja bëj me gisht. Shkoj një dekad. Halo me tanish, sinqerisht. Keni lo pak psiqikisht. I bëj vetit diss, bile bile e bëj hit. Yeah, I shoot, I don't miss. Masi, s'po keni koqe që vetës si bëj diss. Është një muzik, veç një muzik. As një reper tjetër se marrë seriozisht. Vetës gisht, ja bëj me gisht. Shkoj një dekad, halo me tanish, sinqerisht. Keni lo pak psiqikisht. I bëj vetit diss, bile bile e bëj hit. Crazy. Yeah. Qa është? Që sa vjet, të duru fjalë për mi fjalë, para gjykime për se cilën lëvizjet që e kom bo, e për se cilën ndodhi që më ka ndodhë n'jetë. Yeah, unë e du familjen, e du qikën tem, e ja respektoj nanën, e du punën tem, e du grun tem, e du parën tem që e kom fitu me mund. Ma kanë lodh trunin, se dhe unë jam njeri ja qif sharap, edhe unë kom bo gabime na për jetë amo, gabimet më kanë bo të fort. Pasha zotin, kur s'keni me mujt me arrit qa kom arrit unë në këtë biznes. Yeah, këto janë fjalët e huja, ose fjalët e halkut, që kur s'mi kanë thonë sy, po mi kanë thonë apër komente, mbrapa shpine, e dikush ka pas qef edhe përmes muzikës me mi thonë po, mos ju a kari se i tham unë për juve. Crazy. Wow. Wow, bro. Crazy. Wow. Di qa është e bukura e kësaj? Wow, bro. Wow. Ti do thënë ishte fiks Eminemi, vlla. Me Papadopën. Eminemi thoshte, po ti them mu vet këto. Po ty ja bëri Kur i thot një njeri tjetër, nuk ka ish lezet sa Dash ty do Vesh të nuk e thot dot. përsëritës. Ne, nuk e Ja bëri Papadokut, vlla. E ke parë atë të filmi? ne kam parë. Që vin është ja, bën tre kështu ai, të parën e fillon ai tjetri, të dytën e fillon ai tjetri, pastaj është Eminemi, te e treta vlla fillon vetë ky dhe flet për veten vlla keq edhe ai E tjetri lanë ngelet pa fjalë. e. S'ke çfarë i thuash më valla, se nuk Bira, abi. Wow, bro, kjo ishte crazy. No, kjo ishte crazy, bro. Se Nuk të pak dhe nuk i njen vetën valla, e thotë vërtetën në sy. Po mirë që e tha këtë pjesën e Vetes. fundit që e shpjegoi pak situatën se Le, jo, mirë, mirë. po bro, Mosik man. Ai bi disti tani, çfarë do thuash? Çfarë s'ka thënë ai? I tha të tëra valla. Ke qa... Tha për përzgjedhje gjaku gjëra. Ajo ishte më crazy nga dita. E po se ja thonë në për kështu, e thonë edhe. E ka fut në këngë. Ka dash dhe kush dikush të atë mi thot në për muzikra ata, po. S'do arrini kur çka kam bërë në këtë biznes. No, no, do se nuk e prisja, ha? Ka bërë shumë lek Mosik, bro. Jo, jo, nuk e prisja një lloj Këtë, s'ka shanse, si bën njeri vetes disë në po Shqipëri. rrezik dhe ky kur e ka mbaruar këngën tha se prisja. Ka qenë crazy fare. I ka thënë gjitha kështu, o e ka shkruar para na një pasqyre i madhi, shko veten e shkruaj atje. E di sa real është kjo si gjë valla kështu. S'ke njeri që bën të disë vetes, asnjë vend. Në asnjë vend. No, Shqipëri kështu, flasim. ja, këtë kam parë unë, kaq keq, dhe Eminemi vlla se S'ka. po dini na një tjetër na e thoni, po nuk e dini. Se të vinë të thuash fiks tamam valla. Bravo, ke një lut. herë për No, bravo dhe për faktin që ke bërë 6 minuta këngë Po. me pak fare refren, e gjitha ajo është tip autobiografi valla. edhe bravo që e bëre hit. Edhe bravo që e bëre hit disin e vetës, edhe mund të thot nesër pas nesër vlla që një dis të fort më kam bërë. E kam bërë vet, E ka bërë vetja. e ka bërë vetja, ja kam bërë vetes vet vlla, se tjerët nuk kishin kurajo. Tamam. Tamam. Më thua dot ai më ka bërë këtë dis. Po tani vlla, edhe sikur të vinë njëri të bëj dis, Nuk ka valla, nuk ka. s'ka, Je edhe direkt, se s'ke çfarë thua. s'ke çfarë thua. Po dhe i bie po kopjon atë për të bërë disa ti vlla, është crazy fare. Kështu që kjo si ishte me sondazhe, në sondazhe ishte Logmasja, Çiko, a Kjo nuk e di. doli e papritur, Kjo doli se se pam doli dhe një teksti i papritur. tamam. Doli një radhë me komente, me gjëra, patëm ca halle, nuk u mundëm këto ditë të bënim në një video. Por, tham pse jo, diset janë të mirëpritura, po. Se ne shqiptar jemi gjak duam. Se nuk edhe nuk besojnë kur themi ne se kemi dëgjuar e nuk ashtu e nuk kështu. Nëse mendon se po bëjmë analizë teksti, ë? Din se Normale vllai që po të bëjmë në një këngë të Unikatilit që ka dalë në 57-ën, e kemi dëgjuar vlla. se e ke dëgjuar. E kemi Po një këngë që del që ka 2-3 ditë ose ndoshta edhe një muaj që Po kush e ka, Tash bro, se muzika secili ka shijen e tij të muzikës, e kupton? Po gjë par vlla për ju që nuk e keni kuptuar, kemi edhe një jetë ne vlla. Ashtu, bravo. Kemi dhe ksaun që ikën lart e poshtë vlla. Janë shumë probleme vlla i që nuk merren parasysh. Po që Po e nuk e mendoj asnjë, domethënë, do ndonjë diss vetes kështu. Kaq. Bravo. Tamam bravo vlla. U tregove i vërtet. Gjithë deri në fund. Respekt, respekt. Imagjino Lorin kur ti dëgjoj këto këngë. Apo Rezi ka dash t'i bëj vetë diss nga një kështu edhe ka marrë vesh ai. Tak. E nga emrin e tipi? Në ADN. Në për atë atë jemi, atë jemi me këtë në për makinë vlla kur vetë bën stërvitje atje. Crazy shit, bro. Bro, this is crazy. Komentoni. Thoni qa mendua, po që qa do mendosh. E Çik rëndë, E thoni në qofse po e marrim ne në, po jo, se u kuptua tani që kishte për veten, por në qofse nuk është ashtu, na thoni në për Jo, për veten e ka 100%. Në fillim nuk kuptohesh, po tani No, po, ndoshta maybe bo, në një që ndjek fix muzikën, ndoshta e ka me kunja, po nos ma do mendja, ma do mendja, se ishte fix për veten vllai. Subscribe të kanali, Subscribe, like, comment. Në TikTok do na gjeni me na një mini video, na një short, hedhim atje. Edhe që më thonë më tepër në shimit të tjetra.